Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala Zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin i liria bardhëzi. Një televizor me një bandë të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoqe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënte lavazhin e mendjeve tona? Mirëmbrëma. Sonte do të qëndrojmë në disa nga ngjarjet e vitit 1945. Nga 4 deri 11 shkurti i vitit 1945 zhvillohen punimet e konferencës së Jaltës. Më 12 prill, forcat sovjetike hynë në Vjenë derisa më 8 maj të vitit 1945 shpallet kapitullimi i Gjermanisë. Nga data 4 deri 11 shkurt të vitit 1945 në Krime, u zhvillua konferenca e Jaltës, protagonistës së cilës ishin Roosevelti, Churchilli dhe Stalini, tre krerët e Shteteve të Bashkuara Britanisë dhe Bashkimit Sovjetik. Në të u mbritën marrëveshje të rëndësishme, mes të cilave ajo që deklaronte Europën e lirë, të gatshme për të zhvilluar zgjedhje demokratike, si dhe propozimin e një konference në San Francisco po atë vit me qëllim themelimin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ndërkaq kanë filluar betejat përfundimtare që çojnë në përfundimin e luftës së dytë botërore. Më 25 prill, ushtria sovjetike takohet me ata amerikane duke ndarë Gjermaninë në dysh. Më 27 prill, ndërsa forcat aleate po i afrohen Milanos, forcat partizane arrin të kapin Benito Mussolini ndërsa ai po përpiqej të arratiset në Zvicër. Një ditë më vonë pushkatojnë atë. Më 30 prill, në kulmin e betejës së Berlinit, Adolf Hitleri vetvritet në bunkerin e tij së bashku me Eva Braun. Ndërkaq, forcat naziste më 2 maj dorëzohen dhe kështu përfundon beteja e Berlinit. Një nga një bien të gjitha bastionet e forcave gjermane dhe më 8 maj në të gjithë Europën fillojnë festimet e fitores mbi fashizmin sipas lajmit të dhënë nga Shtetet e Bashkuara. Por meqense Bashkimi Sovjetik ndodhej më në lindje, sipas kohës lokale në Moskë, rënja e Gjermanisë ndodhi më 9 maj 1945. Kështu që përvjetori fitores vazhdon të festohet pikërisht në këtë datë. Më 2 dhjetor zhvillohen zgjedhjet për asamblen kushtetuese, ndërsa qeveria e ardhur në pushtet eliminon shumë prej kundërshtarëve politik duke i vrarë, burgosur dhe internuar. I ftuar sot në Histori me Zhurmues është zoti
Avni Xhomaqi Bejkova, një dëshmitar i mjaft ngjarjeve të atyre kohëve. Në maj të vitit 1945, juve ju arrestojnë me pretekstin e një komploti në radhët e ushtrisë për shkak të dezertimit të shumë ushtarëve. Ju, gjatë luftës, keni qenë në radhët e Ballit. Kolonja ka qenë nacionaliste me ndjenja shumë patriotike, edhe shumë gjeloze për kufijt, për mostënimin e kufive dhe pavarësinë e vendit. Ju thati që ta fillonim në 45, po unë do të them disa fjalë edhe para 45-s, se si u zhvilluan ngjarjet në atë krahin. 5 prill, 6 prill të 39-s u bën demonstrata të mëdha anti-italiane. E mbaj mend, kam qenë 14 vjeç në atë kohë, po e kam shumë të fiksuara ngjarjet. Kolonja prodhonte politik. Kolonjarët merreshin me politik. Me demonstrata anti-italiane u grumbullua tërë populli, jo i Ersekës, po dhe i fshatrave të përreth. Mbaj mend që folën dy oratorë. Njeri ishte Nevruz Taçi. Në atë kohë njeri i pa punë, natyrisht intelektual. Edhe një avokat, Selamili Bohova. Ta nesërmen erdhi 7 prilli, ngjarjet u zhvilluan ashtu siç i dim të gjithë, në kolonjë kishte pikëllimi, kishte sipa e zezë. Baba im ka qenë tregtar, po dyqani i tij që një klub i vogël i nacionalistëve. Edhe bisedonin të hallet, ngjarjet e vendit. Veç asaj, po, në dyqanin tonë kishte shumë lëvizje, për arsye se ne kishim edhe i librari. Të tërë nëmpunësit, tërë arsimtarët, edhe kolonja ka, siç thash, ka qenë një vend arsimdashës, kishte shkolla, shumë shkolla ka patur, mbase të gjitha fshatrat jo, po një pjesë e madhe e fshatrave të kolonjës i kishin shkollat në vend. Qyteti i Ersekës kishte një shkollë plotore, me shumë mësues, nëmpunësa gjithashtu. Studenta kolonjarë që ndiqnin shkollën, edhe frekuentonin librarinë. Dhe vim te lëvizja anti-italiane. Derisa Gjermanët sulmuan Bashkimin Sovjetik, nuk u ndjej lëvizje komuniste. Në kolonjë kishte vetëm lëvizje nacionaliste, për arsye se italianët menjëherë morën masa, edhe internuan disa kolonjarë. Një prej tyre që sa vet Butka. Një familje që ishte dëgjuar në kolonjë. Qazim Prodanin, e burgosën e internuan dhe atë. Kishte edhe të tjerë kolonjarë që i internuan. Ndërkohë përcet lufta midis Bashkimit Sovjetik dhe Gjermanëve të Hitlerit. Atëherë filluan lëvizjen komunist. Ishim të gjithë bashkë. Në fillim në kolonjë kishte të dërguar në Korçë. Disa profesorë, Zori Samsuri, filluan edhe prej vendit aty të bashkoheshin me lëvizjen komuniste. Josif Pashkoja, Petri Dumja, Muhamet Prodani, Solo Kozeli, e tjerë. Disa prej tyre kishin në shkollën fare. Edhe ishin fare të gatshëm që të futëshin atje ku futën me lëvizjen komuniste. Ishin natyra që kishin përqef avanturën. Ndërkohë, më influencë kishin, si të thuash, njerëzit e Ballit Kombëtar. Njerëzit e Ballit Kombëtar. U mbështetën në familje që më vonë, mbas disa muajsh, u bën eksponentë të Ballit Kombëtar. Në fillim ishin bashkë. Për shembull, familja e Cutës Selenicës u bë qendër e komunistëve, se që dhe rrugë gjatës aty në Selenicë, sot nuk ekziston, u zhduku në vrant të gjithë për komunistët. Ndërkohë, kur të gjithë kolonjarët ishin të një mendje, kontra italianëve, vjen Safet Butka, kthehet në internimi. Por ai erdhi me mision që të krijonte Ballit Kombëtar, domethënë rrymën nacionaliste, e cila nuk u prit mirë hiç prej komunistëve, edhe që aty filluan ftoja dhe përçarja. Por një gjë që kolonja shkoi e gjitha me Safetin. Kolonjarët e kuptonin, e ndjenin edhe shkuan të gjithë mbas tij. Kishte influencë? Shumë influencë, veç asaj. Po,
platforma dhe qa u thot shafeti kolonjarëve, ata e ndjenin. Edhe nuk ja mbushe mendjen për shembull Petrit Dumje me Josip Faqë. Kështu edhe ju vazhduat, si të thuash, linjën e Safet Butkës. Deri në këtë kohë, ishe si të gjithë. Si të gjithë. Bënim mbledhje, kemi prerë telefoni, kemi prerë shtylla telefoni, se ajo moshi ishte, kupto. Kemi mbledhur ndihma, avash. Pra dhe ju së bashku me komunistët fillimisht? Me komunistët. Po komunistët nuk ishin, komunistët fanatikë që u bënë më vonë. Filluan komunistët me atë egërsinë e tyre. Kush thosh që nuk jam me ju ose s'ma mushin mendjen, menjëherë epitetet i kishin gati, kolone pestë, trastar, spion, fashist, të gjitha të këqia të vishti. Deri Safet Butkën. E bërë Safet Butkën sikur që e shqitur të italianët, edhe kishë ardhur si agenti tyre që të krijon dhe ballin për të luftuar Partinë Komuniste, gjë si ishte vërtet. I vetmi kundërshtim që kishin midis tyre që kjo. Për shembull Safet Butka ishte për luftën, por që goditim italianët atje ku dëmtojmë ne më pak. Se qa fituam neve në qoftë se do të vrasim një karabineri italianë, të djegim një fshat ose të vrasim disa qytetarë. Domethënë të vëmë në një vend ku ata të mos kenë mundësi të na dëmtojnë. Ja, doftej, djegjen e Evropës, që e ditë të Shqipëria, e ditë të Evropë. Unë jam ndodhur atë ditë në fshatin tim, që e pranë Ersekës. Një komandant i Ballit, duke parë në xhaden larkë, që e 2 kilometrë larkë, që u mbush me makina, edhe shkonin për Ersekë. Më thot mu Avni, do vesh edhe në Ersekë, të shikosh bëhet, që kjo ushtëri që po vjen. Vete unë atje gjej mbushur qyteti i Ersekës plot me gjermanë, mira gjermanë. Nuk i kishin parë kur, që ditëshim, për uniformat e tyre, armatimin, mjetet e gjithçka. Edhe unë shkoj në dyqanin tim, aty gjejnë timat, edhe gjermanët aty brenda. Deri në atë moment sillshin mirë. Tani me të dëgjuar, me shkam të dëgjuar unë, edhe i kam fare të fiksuara, generali gjerman thiri në prefektin e kolonjës, një farë Ymer Fasliu, edhe i thonë, sa kilometrë në larkë qytetit janë komunistë. A i tha, unë nuk mund të japë siguri për këtë punë. Po deri 5 kilometrë besojnë që jeni të sigurt, nuk ka rrezik, më tutje. Ndërkohë, në prefektin Sërret të gjithë hektarët që kishin shtëpit në Borovë, sepse shumë prej tyre vinin punonin aty, ishin zanaçi, ishin në mpusë e gjithë. U thë këta janë gjermanë, me këta nuk bëhet shaka. Në qoftë se ka komunista në Borovë, thonë, mos e trazojnë, sepse mos e bëhet dëm. Këta shkojnë në Borovë, një pjesë dëgjuan, një pjesë nuk dëgjuan. Ata që dëgjuan morën lumin për pjetë, lumin e Prodanit, shpëtuan, të tjerët qëndruan aty. Autokolona gjermane shkoj për mes Borovës, se nuk e trazoj kush, shkuan të shkëmbi i Barmashit. Atje u ka darë Riza Kodheli. Riza Kodheli miki imi i ngushtë. Ma ka dëftyra e i me gojnë e tia. Jo një herë, po kushet disa herë. A i kishë dalë për italianët atje. Nuk i njohën në fillim. Por gjermanët, si që ishin gjermanët, u vajtën në llogore. Këta nga herë me bindjen që janë italianë. Edhe s'po lëvizin në istikamët. Kur pani që ata u vajtën atje, atëre i vonë kishtin kokës që ishin në rrezik. Edhe e muar vesh kur ikën që ishin Gjerman. E lanë në frontin në Riza Kodheli me ushtarët të iku. Mbas pak kohë, do më thënë gjysore, një orë, nuk di me saktësi të them, nga kisha e Borovës, Sotir Qiriaqi, me një 2 vagabondat të tjerë, zbrazën 2-3 pushkë. Borova që e mbrapa.
Do më thënë, se hyrë më përpara në Borovë, pastaj vajtët e shkambi Barmashit. Gjermanët, si Gjermanët, e bën Borovën shkrumpej edhe vrani 107 vetë. Akuzat e ndërsjellta më vazhduan. Komunistët thoshin që e bën Gjermanët, ballistët thoshin që shka kini ju, dhe e trazuat djallin, edhe tani ndajeni demin bashkarisht. Filluan të vinin misionet engleze. Safet Butka ranë kontakt me englezët. Edhe caktoi që do të bënte një takim në fshatin Shtyllas të kolonjës. Për të demonstruar forcën, mblodhi 600-700 kolonjarë dhe i vuri një eshkallon për që kur të vinte atje, të duke shumë. Rrugës në Blush i bien komunistët, mbrapa rojës të Safet Butkës, e goditin. Kishin një njeri, një nga të Safet, deri atere nuk ishin goditur me njeri të tjetër. Kishin njeri nga të Safet Butkës që e urrenin shumë, edhe donin laboristë. E qëlluan ata, nuk e goditën dot. Po 3-4 shokët e tia, një të nipit, sa të kusherit i kapë. Plasi luftë. Plasi lufta, po Safet Butka kishë 600, ata ishin 100. Partizanët? Partizanët. E rrëthuan në Blush. Mirë po tani i fshatrat për rreth Blushit, nuk dinin që njau. Qështë kjo luftë? Edhe se cili i shqetësuar për njerëzit që mund të kishë, me njerin krah ose me tjetrin. Edhe nisen të armatosën, ato që sa të sërin dhe burë i të armatosën. Shkuan për në Blush. Duke shkuar për në Blush rrugës, vritet Bakidumi, ai vllai Petri Dumës. Ndërkohë, nga njerëzit e Safetit, që biti kishin me komunistët, të shqetësuar të vend pshojmë që njau, kush u vra, që shtek. Vend takojmë me Petritin e me Josifin. Po dy këta u vunë në pozita shumë të vështira, se fuqia e madhe e Safet Butkës. Edhe i thonë, hedhin armët. Thonë, ne jemi djemë tuaj, ne jemi vëllezër. Bëni qatë doni. Safet Butka dhe thotë armët mbajni se i kemi për armikun, nuk i kemi për njëri tjetër. Mbas disa ditësh do të luftohesh në Vithkuq. Italianët do të morin në Vithkuq. Safet Butka kam qenë vetë aty. Safet Butka me ushtrinë e tia u nisë për në Vithkuq dhe mbaj mënd në një shkëmb atje shkroj letën, në vuj këmbën kështu shkroj letën për një oficer englez. Thot forcat tona janë gati të futen në operacion luftimi me italianët. Komunistat e lanë frontin, italianët të futën në Vithkuq, dogjën qa bën atje ikën, në shtoja e luftë. Mbas kësaj, Safet Butka më del Gjermanëve për para, o bën prit në Goshderash. Dërgoni një nga oficerat e tia që e marrë burimin, një oficer që kishë mbaruar në Vjenën. Dërgon ata me një sasi ushtarësh edhe englezi aty edhe me një antitank. U dalin Gjermanëve të aty, 20 maqina Gjermanë u shpartalluan. Plaçkë rrëmbyen ballistat, e mbaj mend, po e kam jetuar, që vinin ballistat zilin përdorin dulbit që kishin rrëmbyer të Gjermanët. Edhe më thoshin mua, shikoni në hanën, kenat, e thoshin, shiko, erdhi hana këtu. Edhe ishin veshur Gjermanë, me kapota Gjermane, me kapel Gjermane, me armatim Gjermane të tëra. Deri atë deshën t'ja o mohone. Erdhë komunistat në fuqi. Të parën një që bënë mbushën buljet me ballista, të shumicën e tyre i kapën tradhti. Në tradhti, i një të falur me thirrjen e Kongresit Përmetit. U dorëzuan njerëzit, i lanë pak ditë në shtëpi, mori i futën në përbuljet, u mbushën buljet plot e për plot. Midis tyre që edhe baba im. Edhe tani, tërë kolonja priste me ankth qa do të bësh me këta njerëz fati i tyre. Propagandosh dalja i tyre në përgjyqje.
Para se të delin gjyq, në kaloj nisën një komision hetimar. Në krye të këtij komisioni që sotir që jaq, që u bëzvënës prokurori i përgjithshëm i Republikës, me një shkollë fshati. Ai, bashkë me 7-8 tjerë, jo të frontit, jo të ushtrisë, jo që ishin ato të rinisë, pregatitën listat e vinin nga gjetkë. Po këta gjasë pregatitin akuzën, ka bërë këte, ka bërë atë, ka bërë këte. Në më thënë rjeti i zi i merimagës pregatitës për sotit që jaqë, edhe filloj gjyqi parë, seansa e parë. Unë nisem këtë vetën të gjyqë. U futa brenda, më pinë në rojet e mbrojtjes, më nxjerrin jashtë. Ndërkohë, kalon aty sa verifikatën. Nuk më folë. I njëje, bile Sabrine kishe moshatar, e kishe shok, kishe shkuar jashtëzakonisht mirë. Nuk më folë. Mbas 2 minutash, 2 mbrojtjes dalin, më thonë do të vish me mua në komandë mbrojtjes. Më qua në komandë mbrojtjes. Nuk kuptova gjë hiç që sa verifikati ishe ai që dha urdhër më kapnin. Mbas 2 ditësh më çojnë në Korçë. Nuk di një absolutisht asgjë përse ishë. Në Korçë, në palacinat e rrugës Bilishtit. Ishin një 2 palacina atje, që komanda e divizionit të mbrojtjes. Më çojnë në një bodrum shumë i thellë, një hapësirë shumë e vogël. Sa u hap dera, erë shumë e keqe. Kur shoh që është një njeri aty të cili nuk e shihem mirë, se errësirë. Nëse më fali. Ai ishte Partisë Angoni, një profesor origjina Gjirokastër. Në Angonë të famshëm të Gjirokastërës. Ju ishit 17 vjeç në ato. Nga aty na çuan në degën e brendshme të Korçës. Na futën në një sallë ku ishin 20 veta në masa dhe më tepër të burgosur të tjerë. Unë nuk njihej asnjë. Me përjashtim të Partisë Angonit që u njoha në Biluc. Kur menjëherë më vinë 2 djem, edhe më prezentohen njeri fajtartari i Tiranës, student, edhe tjetri shkodran, një që më sonte për muzikë, lecë ndërës. Më thonë, nuk të njohim, nuk në një. Ne të kemi marrë me qafë. Ne e vramë veten, mund të vrasim ty, mund të vriten edhe të tjerë. Po si është puna, më themur? Më thonë kështu. Një person X, dhe më thonë, objekti X, më falin nuk mund t'ja u them emri, është dorëzuar, ka ngritur duart për pjetë. Ja kanë kërkuar me kush, o këta o jetën. Ai ka zgjedhur jetën. Që të denonconte për ju? Po, të denonconte. Ose të pranonte, qa i thoshin ata, se ai s'na njitën e. Qartë. Sidomos mua nuk më njitë absolutisht kiqë. Ne na morim qafa i dhe ne kemi firmosur qa deshin ata. E keni bërë këte, kemi bërë, kemi të gjitha. Kemi thënë që të njojmë ty, që ty nuk njojmë i që jahire pari po të shojmë. Ikin ata më vjen ai. Edhe më thotë të gjithët, 8 shokë tonë të pushkatuan djetët. Ju i një kandidat të se unë shpëtova, ju i një kandidat për të pushkatuar. Duhet të pranoni, thotë, ashtu si pranova unë, të gjitha që kërkone e të usia. Në mënyrë sa të shpëtoni. Thash unë s'kam për asje, nuk mund të pranoj asje. Po do të vrasim. Fate im, thash të më vrasim. Dhe ideja ishte që ju të pranonit? Të pranonim që unë ishe takuar me Isuf Baruti. Isuf Baruti që një komandant Balli që kishikur, që aratisur që një vit e gjysmë për para. Që jemi lidhur me grekët, kemi biseduar me grekët. Që kemi biseduar për të aratisur ushtarë. Ky komploti i dezertimit ushtarëve. Komploti i dezertimit. Nga gjitha nuk eksistante absolutisht asgjë. Vetëm një gjë është e vërtetë. Që unë nuk i doje.
Unë ishe antikomunist, në shpirt ishe antikomunist. E përcolla këtë personin X, vjen prokurori, natën kështu, atë natë që vajtëm, se donin ta bënin me urgjencë në gjyqin. Avni Bejkova, thotë, ngërja mënë, mere një thotë qojni në pilan virutë. Më hoqën në kalla Ballaku, në shumica, edhe më qojnë atje ku kishin fare dinangonë. Si mi rrezikshëm, më qojnë edhe mua. Ti më thotë mua, thotë, je i rrezikshëm. Ti nuk do të dëftesh, nuk zbërthesh, po do të bëjmë ne të zbërthesh. Së vazhdojnë gjysmore, më thërresin në Tusi. Në Tusi ishin zyrat lartë, se në bodrumet e ushtrisë. Aty gjenë sabrifikatin e një tavalinë, pa pretë. Kur pas sabrifikatin, o çlirova, shoku i, jam rritur bashkë. Aty mora vesh se përse ishe. Po do të më mbrojtë sabriu se s'bën, derisa s'ka zgjidhje vërtet. Fjalën parë që më pyeti, ke thënë tha, në final me tingë në Kolonjë, pse s'kërkojmë Kosovën, pse nuk themi një fjalë për Kosovën, po bërtasim e ulërisim për Trieshtën edhe Istrien që t'jepet Jugoslavisë. Po, thash, unë e kam thënë. Patriot, që thënë, që së ndisi. Thash, unë çdo shqiptar, thash, mendoj që kështu e mendon. Po, këtë tjera plot, më tha moj ma bëri me dorë, këtë tjera plot. Ke bërë këte, je takuar me filani, je takuar me këte, të gjitha ishin ishë. Po, Sabriu një gjë, ama që Sabriu ishi bindur që unë ishe antikomunist, unë familje e gjithë rrethim. Bile, komandant të Ballit, unë kam patur dajon e Sabri Pilkatit, që është vrarë në luftë me komunistët. Dhe ka qenë një alamet buri, edhe Sabriu e ka rritur ai, e ka dërguar në shkolla ai me të vëllezërit e tij, që njeri i vdiqën burel. Domethënë, një familje jashtëzakonisht e mirë, familja Caco në Psarë të Kolonjës. E kishë rritur se ky Sabriu ishte prej një fshati më tanë kufirit, në Pilkati që kishë mbetur në Greqi, edhe kishin ardhur muhaxhirë, në familje muhaxhire, ekonomikisht të shkeq. Domethënë, ndaj lartë të mbajtën, e rritën atë dhe gjitha tuf kalemajshë. Të nesër men, se rresin Faredin Angonin, për në zyrë, jo, menduam ne ditën, zbesojmë që të bëhet tortura. Ata i kishë shtruar në torturë Faredin Angonin, se dhe Faredini nuk kishte pranuar, po Faredinin po i goditin në një këmbë, se një këmbë e kishte me defekt. Edhe në zyrë të hetusit, Sabri Pilkatit. Vjen Riza Kodheli dhe e gjenë që po i torturojnë. I ndalon se kishë gradë më të mëna e respektonin në atë kohë, e respektonin goxha. E ndalon, e shpëton këtë Faredin Angonin në druja, në tortura. Më vjen mua në Beirut, se sjellin Faredin Angonin, më thotë ai miku yt se e kishe laposur, kam shpresë që të më mbroj filani. Se kam shpresë se ai filani tjetër. Me një fjalë domethënë, ne e dinim që vdekjen e kishim rrëzveshit, po kapshim me një shpresë. Me këto ishin shpresat e mia. Nuk kishim mbaruar muhabet me Angonin, kur zbret Riza Kodheli, më vjen në Beirut. Unë kishe 2 javë që edhe miza nuk futësh në Beirutën time. Të gjithë kontaktin me jashtë, edhe për e. Riza erdhi. Më thotë, më të kanë rrahur. I të vteva të shenja, unë, po jo, pak e thëshë. Nuk do të rrajnë më. Edhe iku. Në darkë, kam provuar të këmerir. Më thirë më darkë, në Tusi. Edhe 2 difa atje, 2 tarzanë, me hunjë këshu, kemë të rrip 2 fekut, edhe. Të merë i gjenemit, zbesojnë tjetë mi keqë. Monda t'i them Sabriut edhe ti o Sabri, po qa pris një rëqenë, sa prej me, qa pris një rëqenë. Nese bëjnë një pauzë, një pushim për mua, edhe sjellin ati që më akuzon të më randë.
Mërteza Satka ose Zdeusha. E sjellin atë. E pyesin, edhe ai i ziu, e njoh se fytyrë, thot. E di kush është, i biri kujt është. Po nuk kam folur kurrë me të. Po jo ti ka thënë kështu. Ini takuar me Isu Barutin, thot ai, unë kam dëgjuar Isu Barutin, thot po, nuk e njoh se kam njohur kurrë. Dhe s'është e vërtetë, nëse mohon edhe ai mohon. E shtrojnë në huk. E kanë torturuar të natën. Ndaj mëngjesi, i shtrirë ashtu, ka parë njerëz të tmeruar që u hapet syri, u bet. Edhe më të thë më shikon të mua, do më thënë të them, atë më të them. Të them, atë më të them. Qa të thosh? Qa të thosh? Më të fundi, nuk durojme. Nuk durojme, edhe tha, gjera që ishin në kundërshtim me njëra tjetën, do më thënë thosh, diçka pranonte, diçka ishë kundërshtim me tjetën. Do më thënë të vësh re proces verbalet që unë i kam si dokument, se i kam gjetur tani, habitesh. Të nesmen, përsëri mua, më së fundi, më torturuan ai shumë, nuk ishe hallin tim. Se vdekja u sigurua, do vdesash, po në mos vdes me turp. Më vinte më të merën se vdekja, që të më delte për para qytetari, edhe unë t'i thoshe që kemi bërë këtë që se kemi bërë. Në më thëmë, vetëm kjo më mbante, por mos pranuar që a thoshin ata. Të nesërmen, na lajmërojnë, do delin gjyq. Edhe vinë, na lidhin atje ku ishim, na bën kështu, do më thënë, tamam për pushkatim. Vem në sallën e gjyqit, të gjithë kishin mbaruar punë, kishin firmosur, unë s'kishin firmosur. Më lexojnë këtë, më thonë, hajde firmosur. Thash, ta dëgjojnë, qa thotë për se përpari. E lexuar në asnjë mënyrë, nuk mund të pranoj. Nuk është e vërtetë. Kur në këtë kohë tak kryetari i gjyqit, Irakli Bozu. Vjen Irakliu edhe i thonë, kështu, Avni Xhomaqi, nuk pranon të firmos proces verbalin. Më shau, më rënjem dek, si thonë amdena Kolonjë. Edhe u thot, i urdhëron ata, ta meni përsëri thot në pyetje, po të mos e torturoni. Faretina Ngoni, cilin e kishe pranë, ishe lidhur me te, më shëngoj dorë. Më thonë, më dha kuraja. Mu kanosën, Hysen Rusi, një bashkë me Sabri Filkatin që më dëften majnë e dëfekut. Më thotë, nga ky nuk shpëton. Po e di thash që nuk shpëtoj nga i. Po të më vrasë shti, thash, po jo të vrasë veten. Unë s'kam se si pranojnë gjëra që nuk... S'janë të vërteta. Nëse firmosa unë, që desha unë. Më darë këtë gjyqi. Gjyqi që e rufe edhe, më dhënë, gjyqi shumë i shpejt. Irakli Bozo kishë patur shok shkolle Faredina Ngoni. Edhe e provokonte, herën pas herë e provokonte. Po kur erdhi pyetja që a tradhtohet juve? A tradhtohet Balli? A tradhtohet rinia Ballit? Ai tha jo. Ne dështuam në misionin tonë. Ne deshëm sa ta bënim Shqipërinë demokratike, ndryshe nga ju, por dështuam në misionin tonë. Ishte shumë kurajos. I tha jo, unë nuk pranoj kur, i tha që lëvizja e mitat frashit të ketë tradhtuar, që tradhtoj mitat frashit. Prandaj tha, mos më provokom tepër, i tha se këtë gjë nuk ta pranoj, edhe bëj çfarë duash. Do t'jepësh vendimi. Lexohet pretenca. 7 në vdekje, se 8 tjerë të ishin pushkatuar. Të grupit tonë. Me të shtyre edhe Faredini, në pretencë për kërë Faredini që me 101. U dha vendimi me vdekje. Të gjithë me vdekje. 15. Edhe ju? Edhe unë me vdekje. Kur, mbas 2 orësh, vine me qenë mua nga vdekjes.
Edhe më thot sekretari, thot këmbgulje e kryetarit shpëtoj. Shpëtoj, kalova unë në Birucën për balë atyre. Si shpegohet që u kthye nga me vdekje? Unë me morëm butkën kam patur marrëdhënie familjare, dhe më thë fis, jak. Edhe ai ishte komunist dhe fanatik. Por neve në donte shumë. Nuk u bëj gjaku ujë. Nuk u bëj gjaku ujë, tamam, nuk u bëj gjaku ujë. Muharremi erdhi vetë kur ishe në birutat e mbrojtjes popullore. Edhe Hajdar Aranite i tha ti gja Muharrem mos u përzien këto. Iku Muharremi. Iku atëre u angazhua e shoqë. Mirë, po më tepër një ishe Mineja se sa Muharremi. Ishte grua e zgjuar, grua e zonja. I vajti me 2 djemët, edhe i tha, ja ku ke Alin, atë inxhinerin, ja ku ke dhe Dragushin. Shkoj tek kush? Te Irakli Bosma. Po. Pra i se gati sakrifikonte një nga vra një nga djemët. Vetëm t'ju shpëton të juve? Iko Emine, ike. Mbas Emines i shkon Rizagodheli. Tani tëra këto janë me thenjen të po del pastaj edhe ndryshimi i vendimit, që ai ka vajtur të e ke vendimin. Më thënë e ka prishur me dorë Irakli Bozo dhe ka hedhur firmën. Na me vdekje e kthen në burg për jetë. Dhe më thënë prish vendimin që e kish firmosur. Pra, influenca e 2 njerëzve. Edhe 2 njerëzve të që ishin, si të thuash, njerëz me influencë komunist, bëri që të kthet vendimin nga me vdekje në 25. Nga me vdekje me burg për jetë. Burg për jetë. Burg për jetë. Rizagodheli, me të thënë atia, që nxjerrë revolën, para bel Gjerman në bande, edhe ja lënë të vëlinë këtë Irakliut. Edhe i thot, do lathot kanë i shprej këta skrapalli, do lathon, si e fëndëm biqimi. I thot, vram mua, thot, po, Avninë mu se vra. Vram, bje mua, tha, ja vram tani. I këtë gjarë, tha, i këtë. Edhe këshu a i nguri këmbë, ma ktheu me burg për jetë. Kjo është historia e gjyqit të Avni Xhomaqit, e cila ndryshoi momentin e fundit nga me vdekje në burgim të përjetshëm. Kemi dhe historinë e profesor Faredin Angonit, i cili gjithashtu ndodhe në qelit e palacinave të Bilishtit së bashku me Avniut, i cili gjithashtu u dënua me vdekje në të njëjtin gjyq. Babaj tonë, Faredin Angoni, me origjinë nga Gjirokastra, me të mbaruar a shkollën e ullët që ishte në Gjirokastër, vjen për studiuar në liceun frances në Korçë, në vitin 1930. Kur vjen këtu, a i gjenë shumë shokë dhe bashkë qytetarë, Gjirokastritë, Selaudin Kokonën, po mbi të gjitha dhe Enver Hoxhën. Enver Hoxha në atë kohë ishte një vit më lartë se babaj tonë në lice. Por si Gjirokastritë që ishin, takoheshin, bënin biseda, derisa mbaruan, a i mbarovin për para. Enver Hoxha, babaj pas një vit i mbaroj liceon. Babaj tonë, me të mbaruar liceon, po që në kohën kur ishte student në lice, dalloheshe si një student i shkëlqyer. Dhe që atje, veç frëngjishtes që kishte si gjuhë fare të thjesht për vete, a i mësovi dhe 5 gjuhë tuaja tjera, gjermanisht, greqisht, italisht, greqisht e në vjetër, dhe qëllimi këtij qej që të bënte përkthime sa më shumë, që rinisë shqiptare të sillte literaturën e huaj. Përkthimet e para kanë qenë Berberi Seviljes. Pastaj fillovi përkthevi Djaloshi Gjenial, jetën e Mozartit,
ka përkthyer Wertherin e Goethes. Filloi të shkruante pastaj. Ka bërë një roman Skënderi dhe Olimpia. Shkrojti pastaj një roman tjetër Kalorësi me maskë. Po fatkeqësisht të gjitha këto mbetën dorëshkrime, pjesërisht përkthime u botuar, pjesërisht shkrime që bëri babai, mbetën dorëshkrime dhe ne i kishim në shtëpi. Dhe në atë kohë, u njojt me një korçare, u dashuruan dhe u martuan. Praksite Shahini. Ishte nga një familje mjaft e dëgjuar dhe mamaja ime, dhe me thënë të drejtën, soi mamasë, pjesa me madhe kanë qenë dhe pjesëmarrës në luftën antifashiste. Në periudhën e luftës, babai u angazhuar në politikë? Babai nuk u angazhuar në politikë fare. Bile mund të tregoj dhe një rast, si shta i kishtë treguar mamaja, kur babai ishte në Pojan, më 12 të natës, i shkon Vera Pojani, e shoqe Këqongjeles, natën, dhe i kërkon babait që Faredin, ajde me ne. Bashkoju me ne. Dhe ky u përgjigj që unë jo se s'dua, por nuk kam kushtet atilla familjare që unë të bashkojmë të lek këta fëmijë, 3 fëmijë sa të kohë, babai kishte bërë 3 fëmijë, se ne jemi njëri mbas tjetrit. Dhe kështu ranë dakord të dy. Bilem, si që nga thesh mamaja, Vera Pojani i kishte edhe një pistoletë të vogël, për kujtim. Mbarimi i luftës, ku e gjeti babain tuaj? Nëntori 44-s. Nëntori 44-s baban e gjeti në Korçë. Mirë po nga që mbeti pa punë, baba japi një dyqan të vogël, kioskë si që thëmi ne tani, dhe shiste ki galerira kështu, kancelarira më tepër për mjete shkollore. Dhe nuk pati jetë gjatësi, sepse vinë dhe arestojnë baban në shtëpi. 4 qershor të 45-s e shbër arestimi. Me njerë mamaja me dhe me njerëzit e saj që kishte rendën dhe me të motrën, këte i theshin që mos kime rak, do lirohet, kës s'ka asgjë, s'ka bërë asgjë. Dhe në fakt kështu ishte, babaj ka qenë shumë i ndershëm. Ka qenë këtu një Olgë Mitrushi që kishte shtëpinë ngjitur, ku ishte dhe celula e partisë. Dhe babaj hynte ditë, kalonte në atë rrugë gjithmonë, çdo ditë, dhe ajo i ka pranuar me gojën e saj, ka thënë që Faredin Angoni na dinte se kur inim, sa ishim, cilët ishim, dhe asnjëherë nuk na ka spionuar. Sa kohë vazhdoi tutësia e babait? Më datën 4 qershor, 1945-s, baba në arestojnë. E qojnë në një qeli, në 4 palacinat i theshin këtu në Korçë. Dhe e mbyllin vetati. Në mbrëmjen e asaj nate, i qojnë një person tjetër, një djalë të ri. Dhe babaj saj pa i kishten, që e mirë të soli dhe ty këtu i kishten. Atje që njoj, ku është një person që quhet Avni Xhomaqi, ose Bekova, se ishte nga Bekova e Ersekës. Atje babaj mëson që ky djaliri nacionalist ishte. Atje i tregon babaj dhe rastin e tij që unë nuk di pse më kanë marrë, cila është arsyeja, por më vonë, në atë gjyqin farse që u bëm më datën 6 qershor të 1945-s, do me thëmë bas 2 ditëve, ku ka qenë Nevzat Aznedari prokuror, Sabri Pilkati ishte gjelati që i kishte shraur në burg, ka qenë dhe kryetar gjyqi Zeqiri Bera. Në këtë gjyq që u zhvillua e ngrini një nga një 29 të veta, në një dhomë sa dhe dhoma nuk i nxinte. Dhe shpejt e shpejt i ngrinin
ti dënosh me kaq. Ja u jepnin vendimin që në moment, kurse babanë me gjithë 5 të tjerë i dënojnë me pushkatim. Gjyqi i zgjati do me 45 minuta, jo me ditë, po me 45 minuta zgjati gjyqi. Vendimi ju dërgua menjëherë gjykatës së lartë ushtarake në Tiranë dhe tani kemi mësuam kur morëm vendimin e plot të gjyqit, pam që atje gjyqin e kishte drejtuar Gaço Floqi, kryetari gjykatës së lartë ushtarake, që ishte shoku i mamasë time, shok malle, me shtëpitë karshi për karshi. Dhe të rjetën nga ju nuk e mësuam asnjëherë që ky pas ka qenë që ka dhënë vendimin e prerë pastaj për baban. Megjithatë, ai ndoshta nga retanat që ishin, nuk na tregon të gjë ne, sepse këti vendimi ishte ngjitur dhe një urdhër i prerë nga Enver Hoxha që të njoftojmë urgjentisht është për pushkatimin e këtyre 6 personave, ku në mes ishte edhe babaj tonë. Si e mësoi familja ekzekutimin e babajt? Kur familja tonë, mamaja dhe më priste që babaj të liroheshe, një ditë, ka qenë data 8 ose 9 qershor i 1945-ës, kur mamaja vorrente bashkë me të motrën për të vajtur në prefektur të akojshë me prefektin e me këta që pse e kanë marrë dhe të dinte kur do liroheshe, aty kalon babaj, i për në një makinë dhe i thret mamas. Theja i thot, nuk arrivi ti theshte me lafe, sepse makina u largua, po vetëm ngriti duart në kokë, do me thënie tillë që unë mbarova po ti shiko fëmijit tash. Atëre u interesuam dhe pyetëm në Natan që e pushkatuan. Pra, shoku dhe bashkë qytetari i babajt, Enver Hoxha, jep një urdhër të prerë për të pushkatuar baban dhe 5 shokët e tij të tjerë që ishin Fajk Tartari, Zef Kabashi, Gjon Dukagjini, Myrteza Satka ose Slausha, Lec Ndoca dhe Faredin Angoni. Dhe në këtë shkruan, na lajmëroni datën e ekzekutimit, vdekje fashizmit, liri e popullit, komandanti i përgjithshëm, general kolonel Enver Hoxha me firmën e tij. Ka qenë data 7 qershor. Cila ishte arsyeja që Enveri dha urdhër të pushkatohet një nga shokët e tij të ngushtë nga periudha e fëmërisë në Gjirokastër? Ne tani mendojmë sepse kur babaj filloi të shkëlqente si njeri me një kapacitet të madh, një intelektual shumë i sqaruar, ku në Korçë të tërë deshin, dhe quani si avokatin e Korçës, dhe që babaj dinte shumë gjëra Enver Hoxhës për jetën e tij private këtu në Korçë, dhe si student. Ndoshta nga që këto nuk duheshin të njiheshin në tek të tjerët, se ky do ishte personi që i dinte dhe nga frika se mos ky i tregonte edhe tek të tjerët, mund të ishte edhe kjo një arsye që ju e pushkatoi. Ç'kemi pyetur, ne bilem në ateshin që në fillim, që s'ka mundësi Enver Hoxha të ketë dhe në urdhër për Faredinin që ta pushkatoi. Edhe në Korçë, dhe në Gjirokastër, kështu flisnin. Mirë po dolli e kundërta. Nga urdhri që ka dhënë ai për pushkatim, del që Enver Hoxha nuk e ka dashur. Çfarë ndodhi me familjen në vitin 1945? Mbas ekzekutimit të babait, ne mbetëm 3 fëmijë jetim me një nënë.
Gjithë i theshin mamas që ndronë mbi emrin, s'ke punë me atë, mamaja nuk pranovi kur të bënte një gjest të këtil. Dhe që në ato momente, ajo është bërë dhe një ateiste, u bë ateiste e cmendur. Të ishte nuk ka përëndi, se po të kish përëndi, nuk do të na dënonin ne kështu në këtë formë, që ne vetëm të mira kemi bërë, dhe të tërë nga ka dashur, po fati pse nga solli këtu, pse nga dënoj përëndia të ishte, dhe mamaja edhe plakë kur që nuk vajti do njërë në kishë. Po vënd varimin e babajt, e mësuat? Vënd e varimit të babajt e mësuam pas 3 vjetë kërkese, lajmërime të ndryshme që bënim për gazetat, që kush e di... Qëfar vitin? Në vitin 94. Pra nga 25-a deri 94 nuk ishit asë një... Nuk dinim asë se ku që, nuk dinin se pse që vrarë ky njeri, thash që si që kontrollonin të tëra veprat e Enverit kur dilni, sa atje i zinte në gojë të gjithë këta kriminellë, spion, tradhtarë, ne nuk pamë 2 rjeshta që të fliste për Faredin Angonin. Mirë, po të tërë nga theshin që hyni djemë të kriminellit. Ne theshim ku? Dhe kemi shpërthyer njërë në momentet kur ne kërkonim dokumentat e babajt, të me dhe në kone demokracisë, dhe vem në gjendjen civile e shikojmë që babajt ton figuron të i gjallë. Pasi kërkuam shumë 3 vjetë rjeshtë, dhe nuk mund të përcaktonim, shoqata të persekutuarve, të përdjekurve politikë, e Korçës dhe Pogradecit vendosi që në rrugën nacionale të Korçë Pogradec të bëhej një lapidar për këta 6 persona. Mirë po, i them vëllajt, hajde bëjmë dhe njerën një kërkes, pastaj dhe bizetuam dhe me personat e shoqatës të përdjekurve politikë të Pogradecit, që po që del do një rast, na lajmëroni. Një ditë prej dite, vjen me vrap vëllaj, më thot, hajde se gjithë me i shtratë. I themu, si ka mundësi? Hajde, thot se, po në Zërvazkë është një plak i moqëm, që s'ka 2 javë që ka ardhur nga internimi. Xhamazlemi, më tha. Dhe në qatër natë unë nisëm dhe me takojmë Xhamazlemin në Zërvazkë. Edhe na tha, e di vendin egzakt, tha. I thamë ne kemi baritur tërë pyllin e Zërvazkës dhe nuk gjenim ku të kërkonim këtu atje, një pyllin tërë. E di unë më djema, tha, mos kini me rakë. Ju do të shikoni, tha, tamam, atë grop, një grop, tha, farsë grope që nuk do të rënditeni shumë kur t'i shikoni ata. Dhe në Xhamazlemi, na gjiti lartë në pyll dhe na tregovi, ja këtu është gropa, tha. Nga kishtë mësuar Xhamazlemi këtë? Xhamazlemi këtë kishtë mësuar sepse këta kishin pasur një sharë në pyll atje, nga ato sharat me skelë, që rinte një poshtë, një lartë. Pa që rinte poshtë që një gropë që t'ishte në thellësi. Dhe në atë gropën e sharës, i odhën këta të 6, i pushkatuan 300 metra më largë këta në plaje, dhe jo që zvarë dhe i odhën atje, koka kemës këshu. Kur vajta të nesërme, shikoj tha që një dorë dhe një kemë që e zbuluar, me erdi keshta dhe vajta në shprimora i lopat, dhe i mbulova kemë dhe dorën e këtyre, dhe duhet t'je në shumë cekët, tha. Nuk duhet t'je në fellë. Dhe ashtu ndodhi. Filluam ne të gërmonim, djalim 12 vjeçar, punon të mbi mua. E themu, po ikmo që ati se na odhe dhe era mi kokë. Kur Xhamazlemi i thot, ati ku është djali gërmoni, thot. Se ati e alë. E vërtet ati e doli.
futim lopatën e parë, kur me njërë nxjerrim një pjesë të kraut, me gjithë skeletin e gjishtave. Në atë kohë e ndaluam gërmimin, sepse duheshin marrë leja, duheshin lajmëruar dhe pjesëtarët e tjerë, familjet e atyre personave që kisha s'kishin, dhe ne atë që bëm, ndërpremë hapjen e gropës, brenda natës i kemi lajmëruar po në një gazetë që kush, në qoftë se ekziston ndonjë pjesëtar i familjes të këtyre personave që ishin këtu të groposur, se emrat i gjetëm, se ata ishin, të paraqitet në Korçë që të takojnë filanin dhe se janë gjetur eshtrat e fëmijëve tyre. U bë një ceremoni, i nxorëm eshtrat dhe në kinema Morava është bërë një ceremoni nderimi për këta, u bë një varrim mjaft i madh. Atje u caktua një parcele veçantë për këta martirë. I rikthehemi historisë së Avni Xhomaqit. Pra, ju dënuat me burgim të përjetshëm. Të përjetshëm. Edhe na çuan në burgun politik, në burgun e madh të Korçës. Ku i matë nuk ishte më aty, po e kishin quar kolonjë për gjyq, ti bësh gjyqi. Në burgun e Korçës jam dëshmimtar gati të gjithë pushkatimeve që janë bërë aty. Sepse dënoheshin njerëzit, mbaqen 2 javë 20 ditë, derisa u vinte vendimi i presidiumit Kuvendit popullor për pushkatim. Mund të them që i kam fare të fiksuara shumë mirë për disa grupe. Për shembull, grupi i Fasli Frashit. Mbas disa ditësh që unë isha aty në burg, mbas dreke vjen në zatat në dare, edhe i lajmëron të bëhen gati, i lidhen, edhe i bën gati për t'i ndjerë, për t'i pushkatuar, që e besoj ora 3 mbas dreke. Mirë po, burgu i Korçës është, ka qenë, se tani besoj që s'është me, është si amfiteatr, do më thënë oborin e pajdosit atë të ajrimit e ka brenda. Edhe rreth e qark oborit janë ambientet e burgosërve. Në një nga këta ambiente ishe unë me 2 bijtë e Qamil Qytetës edhe 2 vëllezërit e Qamil Qytetës e tjerë. Edhe i nxuarën. Aty të hekurat natyrisht qëndruan se do të hapësh porta, ishin gjithë ato dyert të hekurat. Kthehen sytë qazim ky Fasli Frashi edhe qesh. Duke i përcjellë për pushkatim. Shumica e tyre qeshnin kur ikën për të pushkatuar. Edhe e vetmja fjalë që thanë, të rrojë Shqipëria edhe amanet fëmijët. Kthehen nga pushkatimi, ato platone që i kishë pushkatuar, tërë natën aheng fizharmonik edhe aheng që kishin pushkatuar 13-14, nuk e di sa ishin. Grupet të tjera, njeri mbas tjetër. Një midis tyre, ai që miriu me himnin e flamurit, duke kënduar natën, binte shi, qamet ishte, i nxuar për t'i pushkatuar, edhe Hakim Uglica, duke shkuar për pushkatim, këndonte himnin e flamurit. Një grup tjetër, që tentoi të aratisësh. Ata ishin 10-12 të dënuar me vdekje dhe prishin vendimin. Mirë po ishin në një ambient si aneksi godinës, jashtë atje ku po i mbanin. Edhe u mbushet mendja që të aratisësh. Shkyejnë në derën edhe dalin në obor. Ata më të rinj të hipin avlli edhe mund të parë të hiqin avllia, delin në liri. Mirë po duhesh mbetjen pleqt. Kishin 2 pleq aty brenda. Duke u përpjekur për të marrë pleq që të aratisin edhe pleq të ranë edhe vetë brenda, rojet i diktuan, u bë alarmi, iku vetëm një. Një Gjergjevica i kishë mjemrin, a Gjergjevica ishë, a iku. Ndërsa të tjerët mbetën aty. Çka në heqër ata?
Domethënë, i kanë torturuar 1 muaj, vinin më darkë edhe i shtronin në torturë. Ne me që të gjithë pa gjumë, sepse ulërinin edhe britma e tyre shkonte në kupë qjellit. Në mëngjes i nxinin atje në obor i fotografonin, i kishin përçudnuar, nuk njëshin me se çfarë ishin. Domethënë ishin njerëz apo ishin kafsha, ç'a ishin. Sa ndonjët ju në burgun e Korçës? Ndonja gati 1 vit. Na pregatitën 2 javë përpara se ta nisin për burel, më së fundi erdhi dita që do ta nisin. Edhe na lidhën dhe na hipën në makinë. Me që nuk na lejuan të merrim plaçka, ne u bindëm që do të na pushkatonin. Marrëdhëniet me Jugosllavinë ishin në rrëzim në atë kohë. Dikush thoshte do të çojnë në Jugosllavi, dikush do na pushkatojnë. Po më tepër anonte opinioni që do të na pushkatojnë. Ata më alarmantët thoshin që do na pushkatojnë. Na hipin në makina 105 të burgosur në burgu i Korçës, edhe na nisën natë. Tani, duke ecur, se po qëndrojnë këtu që të na vrasin, duke ecur. E kaluam Maliqin, se frikën e kishim deri në Maliq. Ndaj të ngdhirë, mbritëm në burel. Na bashkuan me të tjerë që i kishin sjellë. Ne ishim grupi i fundit, se suall nga tërë Shqipëria. Morën më vesh për konditat aty, për faqet zezë. Buka njerë që e misër. Pam një kapule me misër, atje një kapule me bukë misëri, me karosën e plerave. O bënë 5-600 veta. Burgus merte më tepër. Në më thënë, çdo i burgosur kish hapësirë, sa që gazeta. Gazeta këshu e palosur. A, qenë me gazeta ndane. E bënë vizën edhe aty pas të i bëjta dush. Dhe se, unë pata një fatë nga gjithë këqijet, dhe më thënë, ka dhe të këqija që janë më pak të këqija. Unë në Korça, unë isa i smurë. Mora një pleurit në Korçë. Pleurit me ujë, bile në spitali më kanë marrë që më nisën për burel. Edhe pretendova që jam tuberkulos. Kishim një drejtor burgu që civile, në devolli që një Thanas Bima. Nuk e di që bëhe njeri, nuk je njeri i keq. Dikush në devolli, Sami Bitinska, një profesor, i qanë hallin tim. Edhe i më merë më qonë me gjeqë kokoshin. A i që e tuberkulos i vjetër. Në Biruc, me gjeqë kokoshin. Që avantash të ishe në Biruc në atë kohë, sepse kish plasur morri, pislëk i mas, edhe në përdhoma që kalabalak, nëse gjergji të nesme, në atë pasë nesme, unë bush mëndje në shokve të mi, u thoti që unë jam tuberkulos nga Leopat, edhe me gjithë më të ashtu ishë. Më thënë që në pasë e fundit tuberkulosit. Edhe që e aktiv, dhe më thënë pozitiv. Atere, u regullua që unë të rinje në një Beruc prantije, Beruc sek. Mi po shtroj, mbuloj, unë s'kisha, absolutisht s'kisha. Se në nisën, në Korça, si që thash, pa kur gje. Vetëm në i rogos në dhanë, kishe edhe një kapot të shtarake, këputët i vinje për jastek, kapot në hithje, Beruc, qimento në gjithanë, nësë mora rëndë. Në basë 2 muaj që më vjen nëna, sepse në atë vit janë inundatat të mëdhaja në tërë Shqipërinë, inundatat të famshme të përmbytjet. U vonua rrugës. 1 muaj rrugës, u nisë në Kolonja dhe për 1 muaj më erdhi mua në Burel. Më nëzuar në hekurat atje, nana nuk më njohë. Ka shumë kishit ndryshuar? Ajo kërkohë të avnin, ura të isha e smidhë. Më falë. Nana e më dodhi veten, ku që di që krizë kaloj. Edhe qëndroj 2 javët, kur më pa mua në gjendje. Më kishtë jelë goxha ushqime, të cilat Milan. Në
lejuan me futën. Edhe nëna si sa shkëndroj 2 javë në Borel, flinte te një plak atje, edhe çdo 2-3 ditë më sillte ushqime, blinte, më sillte, blinte, më sillte. Iku nëna, unë vazhdova të ishte i smur, më ishe keq. Doktor, s'kish doktor atje. Kur një mbrëmje më sjellë një doktor të jatin e këtij Max Velës, ai që gjysmë internuar atje në Borel. E njëjtë Gjevdet Kaptica atë bashkë me këtë Sami Bitinsk. Njëri avokat, tjetri profesor. Edhe bashkë me ta erdhë të kom, më vizitoj ai, më pa, ishe rrezik. U foli frëngjisht. Tha, rrezik. Zor ta edhe. I thanë ata mos, se e kupton, e dinje frëngjisht. Mbas 2 muaj erdhi përsëri doktor Velu. Më ra te shpatullave, e tha mua ja hodhe. Cilët janë personazhet të tjera që keni njohur në burgun e Burrelit? E po të them. Kam njohur shumë. Koço Kotën, që Maç Brioni ish ministri i financave, një nga financierët e mëdhenj ka patur Shqipëria. Që Maç Brionin dhe Koço Kotën i muar dhe i futën në Biruc përballë me. Edhe i hunë në torturë, në mundime. I linin pa bukë. Me javë të tëra. U rinin internatën buk. U jepnin buk me krip, nuk u jepnin ujë. U rinin për ujë. I torturonin. Ata pleqë ishin mos thyer, sidomos Koço Kota. Nuk i dëronin do torturat. U hapën absces, plag. Vinin ja u ngacmonin me tel. Bërtisnin në kupët qiellit. Unë mbete gjithë natën pa gjumë, sepse natën ja u bënin të gjitha këto gazepe. Vazhdoi gjatë kjo, vdiqën atë. Muar Mihal Bellkamenin, Korçar. Të njëjtën gjë. Më besosh që qelbësh, domethënë qelbësh njeriu së gjalli. U bënin absces, plagët zhvilloshin, mjekim natyrisht, jo mjekim i s'kishin, po vinin ja u gatmonin me shufra e. Pra ka pasur shumë njerëz që kanë vdekur në burg. Shumë. Muar Atif Golen. Atif Goli a rezistoi shumë dhe nuk vdiste, nuk jepte shpirt. Më së fundi e mbytën, u futën 10-15 policë, e mbytën. I kemi dëgjuar vetëm Vikamën, bajti zeri tim kupqellit, Bërtiti. Shoj dhe nuk u ndje me. Atif Goli. Sillnin në 49-ën, sillnin emigrant grek. Sidomos vajza. Nuk i shikonim. I ndjenim vetëm nga zeri se këndonin, vajzat këndonin. Zhdukshin, i mbanin në i muajat dhe zhdukshin. Se që i bënin i vristin nëse kujqonin. Po sigurisht që dënuar kanë qenë. Tani, ngjarje të tjera. Mbas në një vit i filluar vdekjet. U ka të ndisën njerëzit të eshte e lëkur. Mbas mureve të kurecin. Sidomos moqorit. Edhe po vdisin kështu në seri. Shkorbuti bëri hatan, mungesë vitaminës. 300 gram bukë misi që i qelbësh herë mykë. Qa të bëjë me 300 gram, pa gjellë, absolutisht atje. Qa të bëjë? Nuk e mbari. Atje në qofë se s'kishe ndimë nga shtëpia, ishe i vdekur. Shumica s'kishin ndimë. S'kishin ndimë se familjet lej që i varfëruar në kulm, ja u rëmbyen gjithë ka. Por edhe largësia i madhe bënte që të mos vini. Më dëften të nëna, mbasi u lirova, hipten maqine, zbrisin maqine. I thoshin që do vesh t'i qosh ushqime ti ati armikut, zbrit shkoj një tjetër. Edhe zbrisin në maqina, duke kish paguar bilet. Po këtë gjë bënin gjitha ndajat. Edhe kështu fillon vdekjet kështu në radhë. Bënde vaki që 2-3 veta të vdekur ati në kapulën e pleut, që prishin karocën e plerave, të ngarkoshin e t'i qonin të qershia. E famë shumë e qershi.
që hengri gjithë ata njerëz. O thamë së fundi. Që çështja e ujit, që të merë një pus, duhet të furnizonte 500-600 vetëm. Kur hapshin dyert e pajdosit, ne merrnim vrap, kishë bërë vaki që kishë rëzuar dikush. 50 mbi ta e shkelin e ikrin në vushin ujë. Edhe atje hisin 20 kova në pus, kokolepsin ato me njëra tjetër, nuk merë një dot ujë, mbetse pa ujë. Pastaj me çengel mundoshin të nxinin kovat. Kova çualitare kishin ato kovat. Çorap të lesha të grisura, të vjetra, të hedhura atje të rrëdhitur, mpleksur, bërlitar. Mendo çfarë higjiene kishte. Vdiste dikush. E shoqëronte një, e vinte delte një vullnetar, se kish nga ata që me qëllim që t'i hanin bukën, se ai nuk ka hanë dot bukën. 5 ditë. Ai sa nuk e mbanë dot, me deklaronte që filani vdiq. Po nuk është 1-2, po me 10. Vetëm për të marrë racionin? Për të marrë atë copë. E bukës? Për të marrë atë copë. Vinin te plerat, për shembull, mbaj mend Osman Gazepin, e ke dëgjuar Osman Gazepin e famshëm. Ishte pa ndihmë. Te plerat i vinte dikujt një pjepër. Mbaj mend rastin, lëvozhgat e pjeprit, hedhur atje. Kish vajtur berberi, kish hedhur leshrat, kishte qethur të burgosurit. Ato lëvozhgat e pjeprit me leshin e kokës. Edhe Osman Gazepi i hansh. Qa Gazepi kishte. Në 47-ën, më 28 nëntor, mbas dreke, kemi qenë para eri në Bajdos. Dikujt i mbushet mendje dhe thotë 28 nëntor. Duhet të këndojmë. Edhe plasi kënga patriotike në opër. Unë blodhë gjithë ata që mund të këndonin edhe ata që dëgjonin. Shumë prej nesh qanin. Të tjerë këndonin. Kur alarmi, prej rojët, alarmi, brenda. U futëm brenda. Na erë dhomë Biruc, unë kam qenë Biruc. Ke qenë në këngë atje? Kam qenë, nuk e mohonin, edhe ata i s'kishin qenë, kam qenë. Nuk e dini që do deltë. I nëzuar atje. Shovenista, armiq, kërkonit na prishni me popujt miq të Jugoslavisë. Edhe muar 25 veta i futën në ujë tërë natën e natës. Midis tyre edhe Gjergj Kokoshin. Gjergj Kokoshin tuberkulos. Për asgjë të torturon. Në Burel jam njohur edhe me një kosovar, i cili rrinte në një familje patriote e Kosovës. I ati tia kishte qenë deputet në parlamentin e kohës mbretit në Jugoslavi. Po, anti-serb, natyrisht. Aq sa serbit më së fundi e vranë me atentat. Në atentatin që i bën Ram Blatës, serbit e kursyen djalin, i bi i Qazim Blatës. Duhet them me këte që ishin më pak barbarët se komunistët. Po si kishë përfunduar Qazim Blatësa në Shqipëri? Po të dëptenjë. Ky mbas vdekjes të jatit, vazhdoi shkollën në Beograd. Kur u prish Jugoslavia, iku nga Beogradi, vjen në Kosovë, Qazim Blatën e bën kryetar bashkie në Prishtinë, 22 vjeçar. Se nuk kishin kuadra ata, ku kishin kuadra. Nga kryetar bashkie e suall e bën këtu zëvendës ministrët e ekonomisë. Se kishë mbaruar jurisprudencën në Beograd, në vitin e fundit që. Vorbullaj luftës e gjeti në Kosovë. Në Kosovë u zhvilluan ngjarje të mëdha. U krijuar lidhja e dytë e Prizrenit. U zgjodh në kryesinë e lidhjes së dytë të Prizrenit. Kur vinë komunistat në fuqi në Kosovë, e marrin e futin në burg. Por ama arsyet ishin të tyre, nuk e nëzuar në gjyq atje. E nisën për Shqipëri. Që ti bëhet gjyqi këtu? Që ti bëhet gjyqi këtu. Në 47-ën e suall në Borel.
e dënuar 20 vjetë. Mbas 17 vjetë burg, e quan në levën të Fierit, në Shtyllës, e internuan. Nga ty, e nisin me të tjerë shtetas Jugoslavë, se që shtetas Jugoslavë, e nisin për në Kosovë. E qojnë deri në Qaftan, ati e kthejnë në Jugoslavë, u të beja sigurisht. Vjen një delegacion i Universitetit Prishtinës, këto në Tiranë. Midis tyre kish njerëz të qazimit, fistë të vijë. Edhe interesohen. Venë në Fier, po venë lajmërojnë e qazimin. Këta degës. I thonë që do të takosh shu me filan. Në asnjë mënyrë se i paqen juve. Në prezentën tuaj mund të takohe me këtë doni. Edhe u takua. I thonë ata, pse nuk do të vishti? Po unë erdha sot deri në kufi, thot edhe më kthyen atë. E kuptojnë ata që loja e Jugoslave të qazimin nuk e donin. Me që njeri influent, njeri që i dëgjohë Shlavi, edhe nuk deshen ta kishin Jugoslavi. Një i vllai qazimit punon të Ministrinë e Jashtme në Beograd. E rregullon ai që nëpërmjet Ministrisë Jashtme të jepësh leja që qazimi kalon te Jugoslavi. Edhe ashtu be. Qazimi shkoi në Jugoslavi. Mi po ka gjenë ato vitet, mja 2-3 vjetë para 81 që filluan demonstratat në Kosovë. Filluan demonstratat në Kosovë, atere kujtojnë serbët edhe thonë Qazim Bllaça i bëri. Qazim Bllaçën e dërgoi Enver Hoxha në Kosovë për të organizuar protesta. Për të organizuar protestat. Mirë, i rikthehemi historisë tuaj. Në fillim në burgu i Burelit nuk qonin në punë. Të tërë burgjet kishin dërguar kontingjentet burgosurit në për kampe pune. Ndërsa në Bureli nuk kish dal njeri. Mos fundi u thyë dhe kjo akull, kjo penges. Filluan të zgjithnin e dërgonin grupe. Erdhën në Tiranë. Më jetën një vend që mund të punojnë. U ndodh një nga shtylla, një farë Skënder shtylla, një ish majori i kohës zogut, akademist. Më mori normist i roba qepsisë, sepse në artës zanat në Tiranë kishte njerëz që punonin në disa lloj zanate. Në këtë kohë së morëm përsëri. Më futin në infermeri, aty në infermeri ishe me i shok Shkodran. Ati i vjene ama me një lutje që duhet të afirmos të ky për lirim me kusht. Se që i ligjit, gjithë ata që janë me smundje kronike, për shembull tuberkulos, ose smundje tjetër kronike, nëse ka bërë shumicën e dënimit, pjesa tjetër mund t'i falet, lirim me kusht. Ai nuk e firmosi. Ajo qau. Po ne kishim mundësi që e shikonim kështu takimin. E pyesi, the, mo lyq, po ç'pati nëna që qau. Po kështu thamë, kishë sjell lutje dhe, që t'i lutë që unë e Enver Hoxha thatë më falë. Dale më dale si ishë puna, ma shpjegoja i. Pse se bërë idhësh? A ishtë ligjë, thësh, i vëndit tënë, thësh. Dhe në bas ligjit, thësh, kërkon që të lirohesh me ku që i smurë, edhe që i rëndë. Jo, nuk e bëjtë. Ti qofshi, thësh. Po ti e bërë më dhe mu, si jo se bëjnë, thësh. Ajde atëre, tha, ti bëjmë të dy. Shkruaj ti, edhe unë i shkrova të dy lutjet. Ndolla në gjyqë. Në ditën e caktuar. Kryetar gjyqi që Mitat Goskova, se ri përsëritësh gjyqi, bësh një gjyq formalisht. Rishikoshin dokumentat, pse ishe dënuar qysh tek, edhe nëse kisha arsye për të liruar, lironin, ndryshe jo. Kush ka dënuar, më thonë, mos zi, unë kush më kishë dënuar. Po sa e dënuar ka, që ata edhe e kishin ata që ishe dënuar me burg për jetë, edhe e kishe zbritur në 15 vjetë. Nuk e gjetën, si duket. Bëhet pretenca, prokurori thot për mua të mos lirohet, të dënuar shumë rëndë. Ndërsa në vendim mu komunikuaj që për arsye që figuron 15 vjetë dhe jo 12, ne duhet të pyesim Ministrinë e Brendshme. Kjo që e një lojë. Më thonë, ta lirojmë, të lirojmë. Kur më basi një jave, vinë në burg dhe më marrin kështu, më rëmben, si të thosh. Më nëzuar mua vetë, po ishe një shumë keq. Më muar shokët prekrau, më nëzuar deri të porta jashtë.
Ati të porta jashtë, morëm shtetën atje në IPM, të burgu i ri. Më nxirin edhe plaçkat edhe më thonë ik tani u lirove. I pa karotës edhe kam shkuar në mikun tim, te familje Uran Butkës. Mbas në javësh, unë isha për kolonjë. Vajta kolonjë ishe keq. Familja me nduan ishe e liruan për të vdekur edhe ashtu ishe. Nuk vajti gjatë në 68 më internuan. Mua dhe krejt familje. Edhe në një 26 vjetë. Në zonë ju internuan? Në Dumre. Në Dumre. Në Dumre. Dhe keni qenë aty deri në? Deri në fund. 90. Ndryshimet demokratike. Momenti fundit që duat qëndroj, është historia e vllait tuaj, i cili Po. ka qenë në kompanin... Isë në kompanin 4000. Historia e vllait tim fillon këtu. Atë natë kanë pushkatuar baban, disa ditë mbasi kishin futur në burg mua, bile më kishin edhe dënuar mua, pushkatuar baban. Ai që ndodhur jashtë natën, jashtë shtëpisë, edhe i dëgjon pushkët, dëgjon breshrinë e mitrajotit, edhe të nesmen që në mëngjes shkon në vendin ku ai mendonte që ato pushkë kishin rënë. Kur vet atje, gjen 7-8 të vrarë, midis tyre dhe babait, zbuluar aty. Mundohet ta marrë aty. Vjen policia menjëherë, e marrin e futin në burg. E mbajnë 2-3 ditë dhe e liruan që aty banin. Edhe vazhdo një gjendje kështu. Në më thënë, i acaruar midis atje, edhe autoritetit kohës, makar në fshat, makar me policinë e sigurimin. Njerë bën një sherë në shkollë, se dikush në nxënësit, me prind komunist fanatik, i thotë, ja, e di ku të kanë vërtat, ja të ystë. Kë nuk e duroj dhe i hejt një drugë, ashtu, vanqe. Përsëri në polici. Së fundi i vjen rada për ushtarë. E marrin, edhe vete në komanda tje. Oficeri, për ta provokuar, për ta munduar, i thot, ku e ke bukrin që të marrësh me vetë? I thot, e nuk e di një, thot. Zë e shane, fën, më së fundi i thot, unë do të dërgoj në një repart që nuk do ta kthesh kokën me. Ky i jepet edhe i thot, shok kapiten, thot, po, unë shpini ako e kam afer që shpia, vete marrin të bukë, thot, edhe vej. E iki, thot. Ky vetë atje dhe i thot, smotës madhe. I thot, ke bukë, s'kam e, thot. Unë dua bukë se s'bani, thot. Ajo vete merin co bukë hua të gjaqaj. I thot, amanin co bukë, se më kardë në rësani, të japin co bukë. E merët co bukë, edhe ikë. Në ditën më dekë. Aratisët. Atje në kufi kish lënë këpucët. Kish ikur. E po, ikur. Vjen një në këta vlejet, e asaj kohë në këta kishin bakti, një mik i vjetër juni, e kish kënë Greqia e kish takuar konicë. Edhe vjen Kastile në shtëpi, u thot, ajo vajti shëndoshe mirë, thot atje. Tani, ky i që bashkuar kompanisë 4000, kishte 300-400 të aratisur. Ballista, legalista, të aratisur, shqiptarë, të rinjë, të gjithë të rinjë. Të përqëndruar në Gjermani? Të përqëndruar në Gjermani. U i ka druar në kompaninë 4000 edhe pregatishin naturisht për të ardhur diversantë këtu. Ushtri tamam e rregulltar, matosur komplet, me flamur shqiptar. Edhe që një repart shqiptarësh që aneksuar forcave të NATO-s, në forcat amerikane të NATO-s. Ata me që më kanë thënë, se më kanë ardhur shok ti në shtëpi. Kishin siguruar të gjithë vizat për t'ikur në Amerikë. Shtetësini që konte në punë e tja. U krijua Komiteti i Shqipëria Lirë për imitat furasit të shokëve tja. Edhe që u caktua misioni për t'u rikthyer në Shqipëri. Ata të gjithë i hodhë vizat edhe thanë në Shqipëri të shkojmë. Ata nganë dhe linin atë botë edhe vinin këtu, edhe gjetën tradhtin, gjetën vdekjen, edhe vdiqën, edhe dijen se si vdiqën.
Filluan të vinin letra prej tyre. Më së fundi një motra ime i bën letër Skënderdumes, ish speaker i Radio Londrës në atë kohë, një ish ballist i aratisur. I thotë, lutem shumë të na i mëro fatin e tije. Ai nuk na adresohet ne, po një të kushërirës tije. I thotë kështu, ka vdekur, thotë, në filan vit. Zoti Avnit, falenderoj që ishe sot në Histori me Zhurmues. Faleminderit. Të tjera ngjarje të vitit 1945, nga 17 korriku deri në 2 gusht zhvillohet konferenca e Potsdamit, ndërsa më 6 gusht Amerikanët bombardojnë Hiroshimën dhe 3 ditë më vonë Nagasakin. Më 19 nëntor fillon gjyqi i Nurembergut, ndërsa më 29 nëntor themelohet Republika Federative e Jugosllavisë dhe Tito shpallet presidenti i saj. Nga data 17 korrik deri më 2 gusht 1945, në Potsdam, takohen liderët e shteteve superfuqi që fituan luftën e dytë botërore për të diskutuar marrëveshjet e administrimit të situatave të pas luftës. Në fillim, konferenca u caktua të zhvillohej në Berlin, po për shkak të dëmtimeve të mëdha të qytetit, selia e konferencës u zhvendos në kështjellën e Potsdamit. Konferenca diskutoi kufijtë e vendeve të çliruara të Europës, dëmshpërblimet e luftës, dhe Gjermania u nda në 4 zona influence sipas 4 shteteve aleate, ku Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë dhe Bashkimit Sovjetik ju shtua edhe Franca. Në këtë konferencë, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Harry Truman, i dha ultimatum Japonisë që nëse nuk dorëzohej, nuk do të evitohej një shkatrim i menjëhershëm i saj. Faktikisht, mëngjesin e 6 gushtit, aeronautika ushtarake amerikane bombardon Hiroshimën dhe 3 ditë më vonë Nagasakin me bomba bërthamore. Numri viktimave luhatet mes 100 deri në 200.000. Bombardimi edhe sot e kësaj dite është objekt i diskutimeve, sipas të cilave Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbrojnë tezën se ato shkurtuan kohën e përfundimit të luftës së dytë botërore, ndërsa Japonia dhe opinioni gjerë publik i konsiderojnë ato si një nga krimet më të mëdha njerëzore. Sonte do të njihemi dhe me historinë e familjes Alizoti, e cila për disa breza u përndoq nga diktatura komuniste. Ngjarja fillon në vitin 1945 me gjyqin special. I ftuar sot në Histori me Zhurmues është zoti Fejzi Alizoti. Historia fillon me gjyqin special të vitin 1945, në të cilin u dënua gjyshi juaj. Gjyshi ka pasmaru një shkollë në Stamboll për administrator shteti, e sultania, kështu nuk e mbaj më mirë emrin e shkollës. Dhe ka qenë me portën e lartë në për vende të ndryshme ku kishin nevojë ta dërgonin. Ka qenë në Libi governator, me ngritjen e flamurit tek neve, në nëndor të 1912, me qenë se gjyshi kishte lidhje fisnore me Ismail Gjemalin, sepse nëna Ismail Gjemalit ishte Alizoti, dhe Ismail Gjemali i thriste da i gjyshit tem, ndonë sa i ishte shumë i ri, erdhi së bashku me Ismail Gjemalin, edhe të tjerë, natyrisht, dhe shpallën pavarësinë. Në atë kohë gjyshi ishte sekretar shteti. Dhe poke qeveria e Ismailit u bë për një farë kohë, shumë pak kohë, minister i mbrëmshëm i asaj qeverie. Me ikjen e Ismail Gjemalit, fuqitë e mëdha krijuan 3 drejtori. Për financën ishte gjyshi Fejzi Alizoti, në qeverin e Princ Vitit
ka qenë ministër financash me ardhen e qeverisë së Zogut. Zogu i thirrri gjithë këta politikanët e vuri ministër financash. Ka qenë një farë kohë kryetar parlamenti, ka qenë gjithmonë deputeti Gjirokastrës në disa legjislatura. Në vitin 44 e kabe, me që këtu u instalua diktatura e proletariatit dhe gjyqi parë special që u bo këtu tek neve, me gjithë ata që kishin marrë pjesë në qeverit e më parshme, u pushkatun, si i pari fare ka që gjyshit tem, Barjo Mari, Koltro Mara, Tasim Bishkemi, Vjerëim Ilmi Leka, që nuk i mbaj mënd me emna të gjitha ata, i pushkatun si kolaboracionistë. Barjo Mari ishte kunati Enver-Hoxhës. Kunati Enver-Hoxhës, që kishte motrën e madhe të Enverit. Dhe më thënë në prill të 45 i arrestuar në fundin e në ndorë të 44 i pushkatuar. I kanë pushkatuar bilet ditën, tu të kontraprisit diku këtej. Gjyqi kishte 5 fëmijë. Njoni ka qenë prefekti Beratit, Hasan Alizodi, bile duke përfitu i qikë, se unë jam edhe tifoz me Tiranën, shumë tifoz. Xhaxhaim Hasan Alizodi është nga ata që ka krijuar klubin e Tiranës. Natyrisht, jo ai, vetëm me Selmon Stormosin. Pas ta ishin 3 hallat, dhe në fund ishte babai. Babai pas studiu Robert Kolegjën në Stamboll. Si mbaroi Robert Kolegjën, me bursë shteti nga Zogu, shkoi në Londër për të studiuar për inxhinier shpim kërkimi. Por me qenë se Zogu kishte një rregull, kushdo që merrte bursë nga qeveria e tij, ishte i detyruar të punonte 7 vjet para te. Në ato vende ku e caktonte qeveria e Zogut. E caktonte ai. Tashti shkon në Angli. Në Angli ai si student të Kodiun, u dashurua me një vajzë. Kjo vajza quhej Katrin. Dhe u dashurua me këtë dhe u martua. Nga martesa e këtyre lindën 2 fëmijë. Janin e quanin Myftar, tjetrin e quanin Jacqueline. Por, me që motra e tij ishte Belkis, duke qenë edhe turq kështu, me ato turqe, ja vë vajzës Belkis, po, i thrisnin Jacqueline. Dështi, kur do vinte i këtu, me qenë se ishte në kontrat kjo punë, ishte në kontrat, ajo nuk pranoi të vinte. Nusja, në Shqipëri, nuk pranoi të vinte. Ajo ishte vajza e një oficeri të marinës, natyrisht që dhe prindërit e asaj, sidomos nuk donte që ta lete gocën të vite në Shqipëri. Unë danë. Djali, duke lozur në Londra, atje ku unë me atë datën e vetë, më shtetet ke Histori, edhe thyhet Histori, bjen lumë të amisë. 3-4 vjeqa, 5 vjeqa, ku du. Merë lumë, mëtet, ngellet vajza. Edhe babai krijoi një familje në Shqipëri, edhe Ketrina i krijoi një familje në Angli. Në Angli. Tashti, një ditë kjo Jacqueline Belkizi, duke hecur, dikush i thret nga mrapa, o Belkiz, hiq kjo, o Belkiz, hiq, o Belkiz, hiq. Një moment këthejet, i dhe,
Se më thëtë Belkis të mu, shumë Belkis. Ty të kjojnë Belkis, i thote. Ty të të tomë, të ta tregoj. Dhënë motra ime, për babë. Bëtë kërë shkon ke shpia, i thotë, si o puna. Më trego, se shu, i tregoj edhe ngjarjen. Përfundimisht e ama shpjegon. Ti e vajza i një shqiptari, Rizali Zoti. E prandaj, s'pë dash ka baba mua, dhe si duhet. Kishte lindur fëmijë të tjera, jo, dhe kalojnë vitet, ajo tash bëhet kuriozore, ky baba. Atëherë, kjo fillo dhe kërkon. Edhe shko në përfaqësinë tonë në Londër. Ishte i përfaqësia atje. Edhe unë jam vajza, një shqiptari, tha. Bëhet fjalë mbas 44-s. I thotë, kështu, vajza një shqiptari të lutem, më thëtë, bje emnin, jo Shqipërit i interesohet. I interesohet kë, i ministrisë jashtë, është i qeveria shqiptare, i dërgon ati, dhe në përmjet ati i qojnë letra saj, e kemi letra në shtëpinë. Ky njeri nuk ka hyrë në Shqipëri. Për këtë njeri mos pyesni mo. S'ka hyrë në Shqipëri, shteti e ka morë, e ka vra, e ka varë. Dhe ti thua s'ka hyrë në Shqipëri. Në të vërtet, çfarë kishte ndodhur me babain? Në të vërtet, në 46-ën, me që ishte inxhinier, ngriti vend burimet atje, në Kuçov, sepse atje caktoi zogu, jo, edhe ngeli atje. Dekorohet nga kuvendimi popullor i asaj kohe. Këto e morin e dënojnë me varje. Sepse ke sabatu këtu, dhor. Jo je lidh me englezët e këtë unë, jo spioni i CIA, se ka mundur të gjej dokumente, edhe ku thotë që i madh është bë spion i CIA-s amerikane në 1920. Në 1920 i bitë ati që ishte 17 vjeç. Për historinë e babait tuaj, se si është varur, na ka folur edhe një qytetar i Kuçovës. Sipas dëshmisë së këtij qytetari të Kuçovës, ekzekutimi ka qenë vërtet makabër, është lënë 3 ditë. 3 ditë i varur. I varur. Ke vidhje atje ka qenë. I rikthehemi linjës së familjes tuaj në Angli. Përgjigjen që mori nga përfaqësia ishte, mos pyesni ndonjëherë për këtë njeri. Sepse ky njeri s'ka u tremra do me farvegje, ky që e ka le sorge. Po dice ne Al Capone jo bubu. U tremra. Jeti tash kjo motra ime e madhe, ose çik i gërmon kështu. Djali i kësaj si me motre, i motrës këtu. Është martu me vajzën e kryetarit të parlamentit gjerman. Gjen, të më thënë, mbesën time, Zhenin dhe Nikolau. E jo dhe me më telefon. Me më telefon kjo, të me rodë, se kishte këtë përgjigje. Kishte një përgjigje ku mos pysi pa për njeri, po budët të këtë bone i film, u trema, është ka edhe gjithë, mi i farfeje. Por, babaj, kur kishte ardhur këtu, ishte një fotografi të dalbe këte Ketrinën në një vend që vetëm ata veni e dinin, ky nipi kishte këtë fotografinë që rute e motë, edhe ja dërgon kësaj. E kur shef kjo fotografinë dhe shek këtë vendin atje, po thot, ky është babaj, dhe vëdhen gjyshi juaj. Rizali Zoti. E ne se lidhemi, edhe ajo vjen këtu për vizit. Ja, për vizit, pa e... Edhe kur erdi kjo, konë që doj që gjyshi kësaj, baba im, u bë qytetar deri i Kuçovës. Dhe atëherë e pagi që ka vargë. Pra, e ka mësuar të vërtetën në basë më shumë se gjysmë shekulli. Belkizi, ajo vdik pa morë për vërtetën e. Ajo dite që baba i kësaj nuk ka pyt në njëherë për këte. Si këtë baba s'pyti herë. Edhe bile ajo në tha neve, thonë tha, se ishe shumë fetare, thonë tha se shpirtit tha janë në qelë. Unë do t'i shkoj ke varri, edhe t'ja të regoj gjithë vërtetën, që baba i asaj s'pas ka pas faj.
Në vitin 1947 u ekzekutua babai. E varën, mund mes të Kuçovës. Pra dhe herë gjej momentet, ta falenderoj kryetarin e bashkisë, një Ago Qimagon që ka luftu për baban tim, edhe gjithë popullin e Kuçovës, sepse baban tim e kanë bojë kryetar në deri. Ju ndërkohë ishit në Kuçovë, Pa. bashkë me nënën tuaj. Çfarë ndodhi me ju? Pa i që nëna ngeri rrugët, imagjino, me 3 fëmijë, një gruaj 25 vjeçë, qeveria më shpinë, që imagjino, një të morë nëna, i në tërlunë të belen. Nëna, do në mama hime, me dajen, o i në tërlunë një shtullë. Ka pas janë rrëdhim me tele, me gjema. O në gjyrë, i vogët. A qonë të belen. Bile më kujtohet një moment të belen. Në të belen ishim shumë. Familja e Pandit, familja e Fejziut, familja e X, të ndame i qaqarë. Në për magazinat, mëdhaja? Gazerma. Gazerma. Të italianëve, këtu. Pra juve ju rriti gjyshja? Gjyshja, unë rritë kështu, si u rritë, ma 2 modat neve, ma si rriti i baba. Në rritën për sevap, 2 modat i mori hala. I rriti hala. Unë e le me gjysha dhe hik ne, i tërlok ne, hik ne. Në bas të pelenës, ku ju quan? Pasha zote, ka të la që unë vlonë, prej vlonë e rëmë do katone, prej aty, i ditë për ditës, erdhe i makinë, në moni dhe plaj, i ka posh plaqka, kur thonë të lëmë. Kishim, një të në ngërkua të, në la qunë shjak. Shjak në hodhën atë. Gjetëm i magazinë që fnejtëm ne. Mu ishe edhe të vjeqë, 12 vjeqë. Në magazinë, prej magazinë e gjej këtu, gjetë, dhe e për ditë për ditës, i në tërnunë, se dhe mama atje i ka kockat në Krevidh. Krevidh, Bostovë, Krevidh, unë ishe i tërnunë mandë, shumë patë ndarë. Si që për thash, ju të regohë një drejtor, Skener Gjuglini, a i ka vdek për i ndritë shpirtja të kuan është, një burë jeshtë zakonisht e mirë, që ditë e vetë me bo mirë. I shkova e unë, imagino djaliri, pa i lek në gjep, pa i, ati shka punë, do marrë shumë punë, dhe atje kishte fjetje, edhe menë, s'ku të haqat, pa shzote dhe shpadeshe me marrë në punë, futim punë e dhe atë, si u rritëm futëm në burgë pastaj. Ju vazhduat nga njëri vënd në tjetëri në për internime. Për internime. Ndërkohë me maman tuaj, si jeni takuar? Sa erë jeni takuar gjatë jetës tuaj? Po takoshe maman, në shkoshe e shqipe, sa ishe i vogër nuk më veshtu, nuk më pengonin, rinja maman në ashtu tak, por se ishte gjyshja ana mamasë. Pasë të vdikë për ma, atje në kërë vjetë. Në qëfar moshe? 20 vjeqe. Në që vit ndodhi që ju arestuan? Po ka 79. 79. Fillimi 79. Ju në atë kohë keni qenë në Manzë? Punëtor minjerë, ka qenë minjerë dhe që punojshë minjerë, punëtor me lopat, musha vagone. Edhe i ditë për ditë dhe sigurime dhe thënë, ke folë, që ke folë, ke thonë u lodha, futbolli ingles o futbolli më i mirë se këtu, ku di unë edhe, e lagu bishin dhejtë, nëse lagu bishin dhejtë. Ka mustegje, s'ka mustegje. E të bojnë futbolë këta. Sa ju dënuan? 10 vjetë. 5 vjetë e klektor, ale, ku di unë është internime. Pa internumi ishe, nuk u lodhën për këtë punë fare, edhe. Bile ishe i moment që do boshin votimet në falë, edhe erdhe i kryetari fronë dhe, të themi lajtë gëzurë që fort, ta hojqëm atë dhe që ti të votosh, dhe shu, po në marë, që pas votohëm,
Që së dhe shumë, dhe lejmë mirë fort i mos, se do votosh. Që do më në dhe, shumë thoshë në kërë, se s'ma mate me thonë. O, pa dhe shumë. O, që se rrugëzove, se furë që prapë thonë. Se këshë problem, ma lasë këra, dhe më thonë, ishte koha kur gjarë në dike prej kaptrinë, për gjumë me bisht, e ne i bishtit të mëtë ma keqë. Më pëlqeu kjo batut e juaja, po më pëlqen dhe mënyra me shumë humor se si ju i trajtoni ato ngjarje. Para si, opa, s'kina për thonë, ne, para si, e ka vujtë unë, do më për pelunin, e se unë, gjitha kanë vujtë, jo ke 5, jo ka 5, se ke vujtë, joni ka vujtë me këtë formë, tete ka vujtë me këtë formë, sepse unë e dishe, unë kisha bojë gjimnazin, qifra shokët e mim, këtheshin rrugë. Kjo nuk të regonë se ato s'doni me më thonë, me rabasë, unë s'kom pas asnjë vest kej. Ju e mbaruat shkollën e mesme? Me çfarë rezultatesh? Mirë, shumë mirë. Ju nuk kërkuat të drejtën e studimit si ishte rregulli atëre? Kote? E dhe që me thonë, du me fluturu. Ku do të kërkoj që të kushtë, pra së bëhe se fjale, e po. Ndërkohë, për babajin tuaj dhe për gjyshin tuaj, keni dëgjuar të flisni gjatë kësaj periudhe dhe mbas 90-s, çfarë demarshesh, përpjekjesh keni bërë ju? Po, faleminderit që ma kujtove. Unë kom bërë shumë demarshe duke qenë se punoj dhe vetë atje, punoj dhe vetë, edhe jo munu kom shku në Kuqovë për me jetë eshtat. Të pak thënë, këti i varë, se ne i varë në pretë gjithë. E në dikur të abdeset, edhe ju, edhe gjithë të ja. Por, ka ju varë këti që i lure. Pak dhe, ora i nipi, a i quni temë të shkoj edhe. Mos të harroj me këtë farfeje. Si kom gjithë koçkat. Kom morë atë, para me pasë edhe i që, ka i një kurizo që e kishte bajt me karrocë, mas ja lanë 3 ditë të varur. E morë me karrocë, e hodhër me i venë, e kom hodhë të thote, e kom morë atë, me të mirë, u tërgu i gatshëm, me thonë të drejten, u tërgu i gatshëm, erdi me mua, të thote këtu po, edhe unë të kësha varrosë atë, 50 vjetë s'ma, ishe mende, se ishte gjiro. A i këtu e kom hodhër, ku këtu? E kanë harë qenda, ku di unë të shite. Pas për gjyshin s'keni asnjë Ishë më thonë se u jetë ca koçka këtu, ke kodra pritit jo janë ato. Kom bërë që mos me jetë koçkat e babës. Si kom jetë do? Që mos kom bërë? Ato mirë këtë vrishin e ma. Po s'leshin me pasë, me thonë e ke vorë këtu hike gjej këtu. Ato janë... Zoti Fejzit, falenderoj që ishe sot në Histori me Zhurmues. Faleminderit ka ju që më faleminderit nga ju që më dhe mundësinë dhe ndonë se me i farëdhimbe atë në të karëdhimbe. Të nderuar miq, qëndruam sot në disa nga ngjarjet e vitit 1945. Mirupafshim javën e ardhshme në një tjetër program, në një tjetër Histori me Zhurmues.